e pa që po e ndiqnin shqiptari shtang policin me veprimin e ti. Policia italiane ka arrestuar një të ri shqiptar pasi e ka kapur ato me kokain. Mediat vendase shkruajnë se a i gëltiti dozat e kokainës kur pa karabinierët që po shkonin drejti, por kjo nuk e ndimoj shqiptari në Itali të shpëton të arrestimit. A i është ndaluar së bashku me një bashk punëtor me të cilin ishte në makinë. Ishin efektivët e karabinierisë të Milanos të cilët po patrullonin kur vunëre makinën e dyshim të parkuar pranë Garbatella Park dhe ndoqën nga larkë gjithçka po ndodhte aty.